Muhamedi alayhis salam shpellën Hira. Shpellën Hira e famshme që është sot, shpellë si gjithë tjera, pa të ndodhi ngjarje e madhe. Ta shikosh kështu, asnjë ndryshim s'ka nga shpellat e tjera. Por u takun dy krijesat më të mëdha që ka ky univers. Krijesat më të mëdha. Krijuesi është më i madh, Zoti Xhenneshan. Kush u takun në shpellën Hira? Muhammed Mustafaja s'dinte asgjë nga Zoti i gjithësisë përveç se besimi nga i po kulturë fetare s'kishte, se nuk kishte studiuar Teuratin as Ungjillin. Dhe në ato çaste i vjen Xhebrail Emini Muhammed Mustafas në shpellën Hira. Këtu filloi ndryshimi i botës. Këtu na erdhi mjalti neve Islamit dhe ditët e sotme. Dhe i thot, o Muhammed, për çastin e trembli, tha o Muhammed, e pa profeti alayhis salam. Tha lexo. Si tha beso. Po ti thoshte beso, Islami ishte dogëm. I tha lexo, Islami është kulturë dhe moral. Shikojni sa interesant është. I tha lexo. Tha s'di të lexoj. Profeti alayhis salam s'di të shkrijë me këndim. Sot 2 miliard musliman kët ajet kanë frikë se e lexojnë, mos lexo. A është kështu vëllezër motra ju begatofti madhi Zot, marri filan shkencëtar çmimin Nobel, so musliman, filan shkencëtar çmimin Nobel, s'është musliman, filan shkencëtar zbuloi diçka, s'është musliman. Në të kaluara vetëm musliman kanë qenë, po them sot 2 miliard musliman duket duhet më heqë atë se nuk duhet vend syze ndoshta ta lexojnë Kur'anin, se në vend me lexo Ikra lexo, po e lexoj mos studio. Shumë duket se po të konkluzionis. Pa lexo në emrin e Zotit tonë që krijoi çdo gjë. Kështu i tha, që sa bukur. Lexo ishte fillimi. Në emrin e kujt? Lexo në emrin e shejtanit që ka prodhur botën. Lexo në emrin e Rahmanit ndërto botën dhe shpërndaj mirësinë. Kjo ishte ideja e konceptit dhe profeti u çudit, ja tha 5 ajetet e para, edhe u kthye në shtëpinë e tij. Kur shkoi në shtëpi, e priti Hatixha e madhe. Profeti dridhi, prandaj ka thënë zën miluni, më mbuloni, se ishte trem nga ngjarja që i kishte ndodhur. Bashortja e mençur nuk e ngacmoi. Se kur njeriu është i trondit, tjetri duhet të jetë i durueshëm. Tjetri duhet të jetë i qetë bashortja ose shoku ose miku, sepse nëse ai tronditet, u shkatru familja apo u shkatru shoqëria, apo ky person kalon traumë. Apo jo, se sot kam marrë edhe për respektin e juaj dhe për kënaqësinë bashortet me 3 fëmijë. Po i drejtojmë bashortes kur më shikon ndonjëherë që jam i trondit, ja ku e ke shembullin këtu si Hatixha radiallahu anha. E la. E profeti thoshte se zën milionë, si është më fort. E profeti madh tani që kishte hyrë në natyrën hyjnore, në natyrën e mësimit hyjnor, në natyrën profetike e tij. Tha zën milionë, më mbuloni dhe ajo e mbuloi dhe nuk i foli. Se e pa trondit. Vazhdoi situata dhe e pa që u shqetësu. Tha bashorti im i dashur, çfarë ke? Tha me të pa bashortja sot që hiqi ki trondit, thot burr paske ik pak s'jege mirë sot. Allahu na fal. Sot ka edhe kështu. Del gjerë në telefon motrën, bashorti erdhi në shtëpi, kishte ik pak, nuk ishte mirë sot. Inshallah s'rëshket fare ku jemi. Kështu ka kulturë sot. Jo Hatixha e cila është një nga 4 gradë më të mëdha që pa histori botore, në xhennet e ka shpirtin sot. I shkoi dhe i tha çka ke bashorti? Shikoje kulturën dhe moralin. Tha, më ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe kur ja tregoi ngjarjen që i kishte ardhur Xhebrail Emini, pa e pasi det me hollësi se çfarë kishte ndodhur, i thot Hatixha dëgjoje. Do ta dëgjoj çdo femër, çdo bashorte, çdo nën, çdo motër. Fjalën e butë dhe tëmbël, sepse femra është preke. Femra është delikate, e ka bërë Zoti të veçantë, e ka bërë Zoti që të ketë një rol shumë të madh në tokë, mund të qetësoj shumë shoqërinë njerëzore. Femra, kurse femra, nëse nuk është në këtë rol, Zot na ruaj, mund ta shkatrojë tokën. Në një rrugë tjetër, në një rrugë jo të pastër, jo të lehtë, tha profeti alayhis salam, kanë frikë me atë që ndodhi, sepse ishte natë kur erdhi Xhebrail Emini në formën e dritës e të mirësisë, siç mund vi një engjëll kaq i madh, që s'ka birës engjëll më të madh se Xhebrail Emini. Shive bashortja e mençur, Hatixha e xhennetit, tha o Muhammed, o bashorti, mos u frikso. Tham si mos friksohem, ka ndodhur ngjarje. Tha mos u frikso. Sepse vëlla dhe motër të begatofti i madh i Zot e ka ditë njeriu dhe ai që s'beson, dhe ai që beson, dhe laiku, dhe ateisti, dhe kristiani, dhe hebreu, kushdo sipërfaqe të tokës e ka të rrënjosur, është tjetër gjë që s'do ta praktikoj. Tha mos u mërzit, sepse ty nuk të gjen asgjë e keqe. Tha pse bashortja ime, çfarë kam unë? Tha je njeriu mirë. La ilaha illallah, këtë kërkon Kurani nga fillimi në fund. Pashat mami Zot, bo u thot njeri i mirë. Tha si bashortja ime, tha i mban lidhjet fare visnore.
e përkëdhen kokën e jetimit, e respekton mikun kur të vjen familje, e viziton ati që është i smur. Tha Khatixha, rira hapra se s'gjen tribelaj. Po tani të bega tofti madhi Zot. Qofse Khatixha e kuptoi parë në Islamin që njeriu i mirë është i bekung dhe nuk e gjej e keqja. Atje në Shqipëri e kemi shprehje ne që i kam dhënë njëri në gjë, as se gjej gjë atë s'është njeri i mirë. Edhe ai që është musliman e thotë këtë, sepse ka vërtetuar ekzistenca njerëzore, ka pas apo s'ka pas profet, ka pas i popull kulturë apo jo, ka qenë i civilizuar apo jo. Ligji i Zotit nuk ndryshon, kush ka qenë i mirë gjithmonë derisa ka vdekur është beku, kush ka qenë i keq kurse ka pa hajrin, ka pa diçka që është shtuk në pamjen e parë kur po shijon diçka, e ka marrë dënimin e Zotit gjithësisë të poshtrimit që në këtë botë. Kush ka qenë i mirë, ai ka bekuar i madhi Zot. Thotë Kur'an, shikoja tani këndimin me mjajtin që shpërndan. Tha pa shako, vlla dhe motër, i ri dhe e re. Pa shako, po i madhi Zot i dhe mine sura Asr. Pa shako, po i madhi Zot, çdo njeri ka humbur. Themi ne me drejt Zoti i gjithësisë, po ne, tha kanë shpëtuar vetëm njerëzit që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Njerëzit që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Vlla dhe motër, çfarë ka ndodhur me ne që s'bëjmë të mirë? Çfarë ka ndodhur me ne që nuk studiojmë? Çfarë ka ndodhur me ne që jemi të moralshëm? Çfarë ka ndodhur me ne që nuk largohemi nga bota veseve për në botën e virtytit? Çfarë ka ndodhur me ne ju begatofti madhi Zot që neve nuk po jemi në rrugën e duhur? Pse neve sot po i themi nënës, nënë, babait, baba, bashortës, bashortë, fëmijës, fëmijë, vllait, vlla, motrës, motër, fisit, fis, komshiut, komshi. Çka ka ndodhur me ne sot që Zoti i gjithësisë nga fillimi deri në fund, a don tani Islam real që e flasim ne këtu, që s'ka vlerë se ç'flasin tjerët më që e deformojnë Islamin, pa shakon çdo kush ka unë përveç atij që besoi dhe bëi vepra të mira. Ka thonë الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ai i cili krijoi jetën edhe vdekjen për çfarë? Kush do ishte më i pastër, kush do ishte më pushtet, kush do ishte më mashtrues, kush do ishte më intrigant, kush është më ziliqar, kush është më smiranjos, kush është më përgojus, kush bën më shumë fashëdheme. Kto janë të pa vlera që i madhi Zot ai krijoi jetën dhe vdekjen për t'ju pa. Çfarë do më pati i madhi Zot kene? Kush është më i miri ndër ju? Bëni garë, kush bëhet më i mirë, kush bëhet më i devotshëm, kush bëhet më i përkushtuar, kush ka futur duart në të